Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të Premium Channel. Jemi përsëri në hapësirën ku do të mund të gjeni relaksin të ndërthurur me çmimin më të mirë, me më të mirën që ofron padyshim Vastur Operator, si një prej partnerëve më të mirë tanë ose partneri vetëm për sa i përket pjesës së ofertave, por gjithashtu edhe lider i paketave të ndryshme në fushën e turizmit. Keni mundësinë sot për të parë një ofertë fantastike, pikërisht për të shkuar për në Jazz Mirable Resort, një hapësirë fantastike ku do të mund të pushoni për 7 ditë për nisje nga Tirana drejt Sharm el Sheikh në datën 27 korrik në një vlerë nga 670 euro në 625 euro për person. Kjo ofertë është e vlefshme për sot edhe nesër dhe mund të bëhet e juaja vetëm antë një telefonate në numërin 069-710-1313-1 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjensin tuaj të preferuar VAS Member. Këto janë dy forma tradicionale të rezervimit, kështu që tashmë nuk dyshoj që një pjesë e mirë e juaja i dini mirë dhe janë të qartë, por megjithatë këto janë detaje të rëndësishme të ofertave tona dhe kjo hapësirë është pikërisht këto, për të dhënë detajet më të rëndësishme që do duhet të di gjithë secili prej jush përpara se të vendos për të nisur nga Tirana drejt Sharm el Sheikh dhe kësaj radhe për të nisur në Jazz Mirable, si një prej rezorteve më të mirë ku do të mund të keni eksperiencën fantastike në një strukturë gjigande, një hapësirë shumë e madhe dhe shohim edhe pamjet gjithashtu që kemi të ndërthurën gjithashtu strukturën jo shumë të madhe, jo shumë të lartë, por ndërkohë të gjerë, të krijuar në hapësirë të madhe dhe duke i dhënë akoma edhe më shumë privatësi për të mos krijuar atë dyndjen e madhe, por gjithashtu të ndërthurur dhe me gjelbrimin apo edhe me pafund pishinat. Janë 6 pishina të mëdha, të cilat nuk do të mund të bëjnë dot diferencën mes detit apo pishinës, sepse pishinat janë gjigande gjithashtu për të shijuar së bashku edhe me aquaparkun, si një tjetër argëtim që do të mund ta shijoni gjatë qëndrimit tuaj 7 ditor, jo vetëm për vete, por gjithashtu edhe me fëmijët tuaj, të cilët kanë edhe në të njëjtën kohë, ata të cilët janë në një moshë edhe më të vogël, kanë të dedikuar aquaparkun e tyre me 3 rëshqite të cilat do të japin akoma edhe më shumë adrenalinë dhe më shumë gëzim, edhe pse jo të bëni edhe foto apo edhe video të këndshme të cilat do të jenë një memorie dhe kujtim i përhershëm. Në Jazz Mirable do të keni mundësinë gjithashtu edhe për të shijuar ushqimin fantastik. Janë njësër pjatash të cilat ofrohen në shërbimet a la carte me ushqim të kulturave të ndryshme për të dhënë një shije dhe aromë tjetër, por gjithashtu edhe në konceptin bufe në pjesën e restorantit qendror, pra restorantit kryesor ku do të keni mundësinë për të shijuar lloje të ndryshme të ushqimeve, por ndërkohë edhe sasi të pakufizuar. Pra, sa të dëshironi të ushqeheni, aq edhe do të keni mundësi. Por gjithashtu do të mos harrojmë edhe pjesën e kokteileve apo edhe bareve të ndryshme të cilat janë të shpërndara qoftë në pjesën e plazhit privat ku do të mund të shijoni një pije për të freskuar ndërkohë që merrni rreze dielli apo në të njëjtën kohë edhe një bar pranë pishinës dhe gjithashtu edhe barin që ndodhet në pjesën kryesore të hotelit në hollet e ndryshme dhe do të keni mundësinë për të shijuar kokteile por dhe pije të ndryshme, pra për të freskuar gjatë gjithë qëndrimit tuaj 7 ditor pikërisht në Sharm el Sheikh si një prej zonave më të bukura. Dhe është pikërisht Jazz Mirable Resort i cili ndodhet shumë pranë Nama Bay, si një prej ose gjirit Nama, si një prej lokacioneve më interesante, më të preferuara nga shumë turist dhe do të keni mundësinë që edhe ju nëpërmjet një pakete ose në rast se do të kontaktoni me agjentin e Vastur apo edhe me recepcionin e këtij resorti, do të keni mundësinë për të vizituar Nama Bay si një tjetër lokacion për të mos thënë thjesht isha në Jazz Mirable, që padyshim është një resort fantastik, por gjithashtu edhe në lokacione dhe atraksione të cilat kanë një tërheqje dhe tërheqin të gjithë turistët në botë. Kështu që do të keni mundësinë për të shijuar, un po ju lë pak minuta në shoqërinë e insertit për të parë detajet më të tashme rreth këtij resorti dhe më pas do të rikthehemi përsëri në studio. Me 5 yje në Jazz Mirable Resort. Yjet duket se marrin një tjetër kuptim kur destinacioni pushimeve bëhet Jazz Mirable Resort në Sharm el Sheikh. Qetësia pjesë e mrekullisë që vetëm resorti i bekuar me 5 yje mund të ofrojë. Sapo të gjeni veten në resort, do të mrekulloheni në madhështinë e 6 pishinave, në hijeshinë e parkut ujor, apo në qendrën mbreslënëse të spas. Dhomat e mëdha të ngjyrosura në nuancë të pastelit janë të mbushura me dritë natyrale.
se cila ka balkonin e saj, me pamjen nga pishina apo gjiria e qabës. Ju mund të ndjeni si në parajs, ndërsa merrni shërbimet dhe masazhet në qendrën spa. Adhuruesit e pandashëm të ujit kanë mundësinë të shijojnë sportet që ju dhurojnë adrenalinën që keni kërkuar. Mund të prodhoni të luani tenis apo shijoni perëndimin e diellit buz detit. Restorantet natyrisht kanë të përzgjedhur shërbimin a la carte, por edhe buffet style, në aromën e pjatave tradicionale dhe atyre ndërkombëtare. Nuk mungojnë baret për t'ju ofruar pijen relaksuese të mbrëmjes. Arkitektura e hotelit që shkrihet në pasqyrat e madhështisë bashkohore ka gjithçka për t'ju ofruar luksin e vërtet. Në Jazz Mirable Resort nuk ju mbetet asgjë, vetëse të lini veten në shijen e vërtet të relaksit. Mos kërkoni më shumë, yjet e vërteta të pushimeve shkrijen në Jazz Mirable Resort. Pat akoma edhe më shumë rreth Jazz Mirable, pa disa detaje. Padyshim që këto janë një pjesë për të prezantuar këtë resort fantastik, por janë aq shumë metra katror në dispozicion për t'i shkelur dhe për t'i shijuar dhe për t'i zbuluar, dhe kjo mund të bëhet e realizueshme vetëm në rast se rezervoni ofertën. Një ofertë e vlefshme për sot edhe nesër, që mund të bëhet e juaja vetëm anë të një telefonate në numrin 069 70 13 13 1, apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjensinë tuaj të preferuar VAS Member. Çmimi është shumë e rëndësishëm, pa dyshim, nga 670 euro në 625 euro. Pra 625 euro është çmimi i reduktuar, i cili mund të bëhet juaj për nisje nga Tirana drejt Sharm el Sheikh, pikërisht në Jazz Mirable Resort, në një vlerë prej 625 euro në datën 27 korrik. Këto janë detajet kryesore të ofertës, kështu që besoj inserti ose materiali shpjegues para disa minutash ju dha akoma edhe më shumë detaje rreth këtij resorti dhe shpjegimet tona, dhe tashmë mbetet vetëm për të bërë rezervimin tuaj, por mund të kontaktoni edhe nëpërmjet numrit 069 70 13 13 1, apo gjithashtu edhe duke kontakt edhe me agjensitë VAS Member për të marrë detajet më të hijshme dhe pyetjet që mund t'ju linden. Ktu mbaron oferta e ditës për Jazz Mirable. Ne do të rishihemi përsëri në oferta të tjera në episodet të tjera në Premium Channel.